Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Këngëtarja kosovare ka reaguar pas disa komenteve që kanë kritikuar dhe bullizuar këngëtaren Beatrice Ramosaj. Fillimisht ishte thënë se Dafina Zeqiri do të lançojë një këngë në bashkëpunim me Beatrice, por më vonë doli që do të jetë i dashuri dhe partneri i Dafinës, DJ Geek, që do të punojë me këngëtaren. Gjatë të mërkurës, Dafina publikoi një video humoristike në TikTok me humor të stupcave, e më vonë ishte Triksa ajo që e mbështeti atë. Në replika e sipër, kishte komente vazhdimisht negative të ndjekësve të Dafinës, të cilët e paraqyqonin miqësinë e dy këngëtarëve, por që edhe e sulmonin Beatrixën. Këto bën që Dafina të revoltohet dhe të fillojë një luftë me ta. Ruaje për çfarë? A i keni seriozisht sidomos ju femër që komentoni kështu për një femër tjetër? Nuk kam nevojë me rujt asnjë. Kur gjo me zor nuk shkon, jepi një fund bullizimit, nuk ka sens kjo që po thoni. Triksa ka gjetur veten në thumë të komenteve fyese pas lidhjes që pati me Donald Veshaj, kënga sa me DJ Geek besohet se do t'i kushtohet pikërisht Donaldit.